Përshëndetje miqtë e emisionit tonë 8 pa 5, në bazë tani në këtë moment është mëngjes, por ne po incizojmë natën. Ne po incizojmë natën, jemi në një ambient tepër të bukur, në një ambient tepër të lezetshëm dhe afër meje është një emër i njohur për ju, një emër që ka bërë shumë për kulturën Maqedoninë, një emër që për erë është prezent në të gjitha sferat dhe afër meje është edhe një mik i vjetër i imi, afër meje është Emin Gaxha. Emin, përshëndetje, faleminderit që sot pranove që ti jesh pjesë e emisionit tonë. Faleminderit për respektin, mirë se ardhët, po do të bisedojmë. Po, do të bisedojmë si që folëm edhe bashkë, para se të fidonim dhe të incizonim me kamerën, do të bisedojmë për shumë gjëra së bashku sot, do të bëjmë një bisedë lirë, ta quajmë ashtu. Sot jemi në shpinë tuaj, në një ambient si që tash pak më parë të e për të lezeshëm, dhe tepër komod. Aq më tepër që edhe prezenca juaj e bën edhe më të bukur ambientin. Faleminderit për fjalët e rija. Emin, këto kohë të fundit sikur e ke lënë anash pak kulturën maqedoninë, nuk je kyçur më, megjithëse Adriani është pjesë e asaj kulture, djali juaj Adrian Gaxha është pjesë e asaj kulture në Maqedoni dhe për herë ne krenohemi dhe gjithë shqiptarët e Maqedonisë krenohen kur dëgjojnë emrin e Adrianit, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, qoftë në diaspor, sepse i prezanton ata me pak fjalë. Por Emini si Emin, sikur e ka lënë pak anash për shumë arsye dhe për disa arsye që ai edhe vetë neve do ne shpjegoj se shohim të kohët e fundit që edhe koncertet nuk ka ashtu siç ka pasur, edhe festivali një që kishim nuk është më, ai Nota Festi i famshëm, ai Nota Festi që për gjithë flisnin tashmë nuk ekziston dhe nuk e di ma do ketë një tjetë. Rian, Adin, kjo temë e shumë e ndihshëm për mu. Është një punë që e kom pas një andër, një vizion të amin, që une do t'jom aji që do t'a realizej një ansambl profesional, do t'a realizej shkollën e baletit, do t'a prodhoj njerëzit kualitet, që nesër mas nesër do t'a vazhdojnë rrugën time. Deri dikun do sene i mërinja, por ato shka e kishe andërën time, profesionalizmin s'une arrita, sebe shumë rasteve, pa marë për ajo situata që ndolli lufta në Kosovë, lufta në Maqedoni, të në masë asaj ma interesimi për kultur, ra, bukur fort, problemet matë nëvaja, komtare ishin amnestia e u shtarve të UÇK-së, dëse paracitja e UÇK-së më në parlamente, zgjellje të reja, asë kush nuk qaj ke kryj për kulturën. Kur të mteka që janë isa që zhviteve 79-80, edhe mas 20 vjetëve ku i ndrova një 4-5 generata, u pataljo edhe njëherë t'ja nisi për fillimit, sidomos si amater. Në për ansamblet amatore. Kom kalu shumë në për Evropë, shes kom pa, edhe kom pa, edhe adin, në krejt andrejnë tim në Evropë. Të gjithë normal me atë procedurë, para pregatitje, hirja në NATO, në Evropë, edhe kur tish në Evropë, ka regula qera. Evropa mu mi qeli sytë, falë atinve turnejave, si valtarë që kam qenë, që kom shëtit kamos Evropën, Australinë, Amerikën, Kanadanë, Rusinë, ku kom pa shumë sene ndryshi se të ne. Edhe që tashti, kur dvish që qëtu, edhe po mundu është ti inkuadrojsh ato metodat punës, edhe asi vizioni se din shka të pretë, edhe po bom pregatitje për një nivel matë lartë, ku është profesionalizmi, ku amaterizmi ka mos në për Evropë, në për shtetet zhvillune, më t'i ka vdekë. Amaterizmi atje është, ajde na një shëqni, pëzëm një salë, shdo javë që tu po mlidhmi edhe po valzëm. Që të na o qetër, të na ka prova, ka që e për, është vështirë. Unë tuk e ditë sa vështërsi ka amaterizmi, pëse vetë këm kalu, gati se 20 vjetë në për ansamble amatore si koreograf,
Ne mindurak edhe plus edhe një 20 qera si valtar në ansamblet Macedona, se në shotën e Prishtine, se si profesionaliste. U demoralizova. Sebep që e moj men e kishim një projekt, edhe gati se e arrita qëllimin. E arrita qëllimin që ta bëj një ansambl profesional. U formu në atë ko partia PDSH-ja, në krye me Armen Gjaferin, e kishin një iniciativ për të formojnë një ansambl profesional. Edhe e moj men, kur hinën atë vitë në qeverin 98-ën, mu më angazhun të bëj një projekt qysh duhet të zhvillojmë edhe qysh o metoda për të arrim një ansambl profesionale. Ku mu më thënë, ti pregatitjet për në sken, antar, artista kvalifikun, instrumentalista, ajo është puna jote, a kushtet për punë, do t'i sigurojmë neve. Unë e bona një elaborat, ja nisëm e punu krejt, e formova mas pari shkollën e baletit. Që mu pëm vje keq, që sët kërkush në ansamble tona që i kemi, që qëtu në shkup me formimin edhe i liridës mu u bonën 4, 5, me dritën e drevenit, 5 u bonën, asë njoni se kuptoj që baza kryesore është baleti. Baleti, se me këto metoda që ta shti sikur që jënë të punu, edhe pse zhdo respekt për entuziasmin e atinve, adin sokolaj sot punoj që tu pishko, të dukoj shtëmi qërë, të ngrejsh për rrugës, më stilejsh në për rrugë, ma mirë, të fitojnë kulture, krejt senet, duhet që ta shti mi thonë, më spunohet ashtut. Baza kryesore për të valzëj Shqip, shumë kryesore të kesh baletit. Pse? Se është valzimi teknik. Valzimi teknik ku besëm neve që ta shti spëdumi shti krejt valtarët në një thes, aty ndalon vetëm disa, që e shë kur të lunë Shqip, i shë që original jonë Shqiponja. Për të valzëj Shqiponjen, ti kofse se ki bazën kryesore e baletit, do këtë si valja e sorave. Të na alas pëdojnë me kuptu, që të ne lunë vesht, lunë syt, lunë bust, lunë trupi, figura e bukur. Edhe jo krejt krejot, pif minisë. Edhe kure arritëm qëllimin që mo edhe këmas 4 vjetëve shkolla baletit i paramenda, 50 qifte. A din shka ishte ajo? Që e moj menë si sot që mas 4 vjetëve kure u paracitan festivalin, këngje ho që ishte në struk, e di që komplimentet matë ndaja i fitova për shumë koreografve shqiptarë që ishin Tiranës. A thmit ishin 8 klasmo. Ama pi 4 të ska, klas i pa ta marë edhe i pa ta ushtru. Ku kisha edhe 3 pedagog. Përvalja edhe e di që mas asaj mo janisi hapi edhe e formu më parti, u formu një këshill për ngritje nivelin kulturor ku ishim të angazhun. E moj men, sekretari atere i kulturës Nermin Ademi, që djallë është që ja di për nderë sa u angazhu në atë ko për të arrimat qëllim ansambl profesional, dëbojmë edhe Sefedin Uredini, edhe një njerë ishte që spëmte këtë qysho, që qëfor të këna shtuja atë proces bashku me Arbenin edhe me njerëzit Ministrit Kulturës, sidomos shqiptarë që ishin aty, edhe e arritëm kalëm në për komisionet, kalëjnë qeveri, edhe erdhën pyetje më në parlament, vetëm u votu ansambli i parë profesional shqiptarë. Por, atëre një deputeti PDSH-s,
që jo bëll djali mirë, bëll buri mirë, po qa që mora i nati, atë ditë që, qa që isha i gëzushëm kur më lajmërun, e dina atë ko më lajmëruj, me ndu i tha, shko sot në parlament atyre, atje, edhe gëzoju pak, thash, a e mëritën punën, sot është në rënditje promovimi i ansamblit profesional e minë. Edhe isha shumë i gëzushëm, edhe me nëzi pritë nesër ditë atë vjenë. Edhe sabahu qova herët mirë, dhe të sabati une isha në parlament ati. Kur shkova, kur erdhe dhe nditje që ta shti ansambli profesional, hini aji me një amandman plus që qëtu të futët në këtë projekt futët në edhe ditët e naimit. Edhe diçka që ashtu të më theri e dita që është duke lëndë me e fi. O, ra poshtë kjo puna jonë. Edhe e lanë, sot s'pe promovojmë, po bisedojmë edhe njëherë në komision, edhe në qeveri për që këto, mas një dy jave për sëri, evnojmë renditje. Interesant, se moj menë që jo mdojlë dhe njëherë, që që demoralizun, pëdikuj. Se shumë vite e komandrua atë punë, që do të arrije, edhe kër janë isa me punu në kulturën shqiptare, krejt andrët e mija ishin profesionalizmi. Për fati se dënte, mas njave ndolli Tanusha, janë isi lufta, kur u këdhyrë lufta, më kur kush nuk qaj ke drasa për kulturë, se edhe i kuptojshë, asu edhe më isha pa marë parasysh, që tona erdhe BDI-a erdhe në pushtet për shazisha për të malle pse s'po interesohen për kulturë se kishin telashe shumë më të mdhaja se kultura se duheshte problemet e kishin me luftarët e UÇK-s që duheshte amnestone, kishte shumë qera probleme, paraqitja e partisë cila deri atëre ishte UÇK që tashti po lajmërohet, ishte euforia madhe popullit kur ta shofin ditën kur t'hi në parlament e i majkë ajo, krejt ajo ala ishte euforia UÇK se luftës e trimave. Po dhe sot e saj ditën nuk kemi një asambull shtetëror. Jo, edhe më vje ketë që mo masa saj pune e di që vetëm me kom thirë këta të Karshiakës atëre ishim bashkë, Fadil Zeneli me kryetarin e sotmi që e kanë Karshiaka Bedriju, i thashën digjoni, 3-4 ansambli në Shkupion shumë, për ajde përbëjmë një bashkim Karshiaka me Emin Durakun, une për tërhiqëm, se mo se kom dërmen kur më me punu në materisëm. Masi su bo profesionalizmi, andrat e mija u zhdukën. Për ju ala pëshojnë entuziasmin të mlajtë e ju, ju kushtë të skeni, ajdeni që qëtu, po bashkoni me valtarët e mi që da t'i kom top pregatitën, edhe ata t'juvet, për e keni një amanet vetëm vazhdoje një baletin. Une u të rjeka, u zgjell kryesia e re, une u largova edhe mo kur su kleva në sol. Edhe pa ta bo be kur mo në materisëm. U lodha mo pe shumë muha beteve që krejt flasin për kultur, a krejt qaq amator. Edhe gjithë më njën qaq nervos kur t'i sho, pa marë parasysht cili njeri, tuk janë njës, pa marë parasysht cila parti po vjenë, kur pishot cilat jënë sekretar, cilat jënë njerëzit angazhunë në kulturë, atëre, kom thonë, shqyqyrë që s'jom, se taksirat mu bo rezil me shdo njonin, unë e om tip që s'di me shujtë, bardë dhe sun i thëmë zeza, zeza sun i thëmë bardë. Edhe sidomos kur është pytje kultura, unë e aty jom, jashtëzakonisht kritik, edhe se mas kusha,
Se e di sa kom sakrifiku. Edhe e di çfarë talenta ka në kombin tënd, sidomos në këtë shkup. Ky shkup bre ka qenë avangard. Emin, po shohim do kote funit, s'po del më kërkush, e? Mbaj mën 2-3 këngëtarë që para 10 vjetës janë... Kreq ka o prodhu në atë kohë, që po ta thëmë une. Kreq ka o prodhu në atë kohë, të dhejtave, në dhejtave, ajo kam jetë. Nuk kam asë këngëtarë zba vitës. Jo, jo. As... U kry me nota festin, me zhdukjen e nota festit, u zhduken edhe këngëtarët më. Zhdo një oni, po delë po bënë... A shendit kemi malë zhdukjen nota festit, si pas mendimit tuaj? Po si së është blejarja, si së është. Shirë, adin, kërkush më së më keqë kuptonë se s'po du askonë për zhdo njonit, pa më parasisht që dha parti vjenë. Seni kryesor për ngritje, një kombit, jënë tre sene. Ajo është arsimi, kultura, sporti. Kërrejt ma së tëmve seneve fitohet dionia, fitohet autoriteti, fitohet kultura, edhe të mënë, edhe biznisi, edhe politika, edhe ngritja si njerëzit emancipun nisë piktujt. Kur këta sene nuk ekzistojnë, në nisja ti, shkollimin e kemi katastrofë, kulturën mës flasë, mës mekonë, se mës delë puna që po du me lavdru, zëtëri kryetarin izet me gjitin, edhe pse unë e gjithmonë jom deklaru që mos më interesojnë asë parti, asë kërgjë, po më interesojnë vetëm komuna qajri, shka mui unë me kontribu. Mos më konë me sponsorimet e veta. Edhe mos më konë nërmine, sërmine purini, në qikun e shkupit. Unë e zdi shka ndollë këtu. Iniciativë, këqyre një person, që këta për Ministri Kulturas do të foli, ta e komplet tabula ras. Se s'po shof kërgjo, që ta është i po thë, ti, diku në fërë, sa i kishin da atje, më thanë, 70 milion për kultur, as 2% që si takon shqiptarve. Plus del sekretari shtetror, që ta është i që Shebahu Udin, Shepa Temnin, delë thëtë, po qysh reagojnë bashkë ata që i marin mjete, që kanë marë, bashkë ata për reagojnë. Po shka duhet atë qujna? Ata kanë ndërgjëci. Kur kanë reagu blerime, bëjru shmijaku e krejt, blerim grubi e bëjru shmijaku e këta, për shtypjen e librave. Njësër njerëzish. Ata e, pse vetëm atymve ju kanë da, disa, i kanë investu disa projekte, edhe kur kanë reagu, pse qaq ju nda mjetë për shqiptart, e gjithë, kur e pytjen parë që pja bëjnë gazetarët, pja thënë, për shka, jonë s'keni reagu për mjetët që ju kanë da shqiptarëve. A i dhëtë mund vje keqë, për bashkë që ata që po marin finansime dhe sponsorime për Ministrisë për Kulturës, bashkë ata po reagojnë. Për kofse pak i njefni, kush o blerim grubi, kush o bajru shmjaku, kush o në ta njerës qërë që kanë reaku që jo në atë këshili, su nësë jam në atë këshili. Ata flasin për ndërgjegjës, po ti mu më kidhona, më so pytje mu për mjef, për pytje shka me qërtë, se s'po duve të mune. Mirë që mu më kidhona të bëj atë, po jepja edhe e mindurakot, jepja i me palikuqës, bëjde të qofim të nota festi, do muzea, do biblioteka, zdi shka e. Qysh mu në shmedhona si përgjegjë. A i para ati, a i mu edhe ma katastrofishte. Muzaferi, a din shka do me thonë me qenë ti sekretari kulturës? Pa jo njeri dytë. Për shka duesh kofse e i sigur të mveti? Kofse e dënë një popull? Qysh mund është me najtë rahat edhe me dhonë asi deklarat?
Mere krejt Macedoninë komunat, kërkun s'ka aktivitete. A më bësh kërkun. Ti menon që s'din të Mindurakut, a Gjelat i Zeqirit, a Ibe Palikuqës, a Iliridës, a Karshiakis me bo koncerta. Po kam problem të ngratit. Une do t'a bëj koncertin. Ana financiale. Ana financiale se une për të mledhe publik, une duhet tiri misafir këngëtar, që shumë rralli shofin këtu që të rjeki publik për të shofin edhe ato shka jam të punu une. U mytën të punu kërgjës për ju shifët për smekon festivalet. I vërtet. Por jom për respektu. Për mundin që pojave. Për mundin shka jam të edhe unat atje. Se une ja dit të lashet, mu shpesher më thënë, Fadili ka vjell, Kenani ka vjell, Ky ka vjell, hini mërë mërëni edhe ju vjellni ta shefni. A mund është me vjell? Për se kini pyt kur që shpi siguron mërë paret për që pi vesh, ta thmi. Që shpi siguron paret për autobus që pi qon në derin festival. Edhe në vend se mas pari me thonë, shqyqyr që barnjo 500.000 largun pi rrugës më zbohën dilera drogës, më zbohën këto, më zbohën ato, më zbohën lapera e raketara e zdishka. Ata jonë për përshëndet mërë amaterizmi, fanatizmi edhe profesionalizmi atyve që punojnë në për këta shoqëria. Edhe me do mos me ngrit zonin, mund vje keq që ata shunjë. Po tutën pasoja që ka do të mi bon kjo, a që ka do të mi bon. Jo mërë jo, thuja truq, thuja. Më su frigo këfse i sigur të mvetin edhe këfse ki me sinceritet atë punën shka ki, se staze për të madhe kërkush. Po të atregoj një rast, ishte puna te, e moj men, dhe atëre, kjo organizata jo qeveritare zgjohu, thot, në atë kohë ishte kryetar Artan Grubi, dhe thot e min, duhet bëjmë diçka për përvjetorin, që tash ishte një kombëtar në përvjetor për çdo çka ishte. Edhe duhet të angazhojmë Adrianin, ama ta bëjmë një këngë patriotike. A në euforin më të mallet popularizimi që ishte te ona Maqedonase. Që sheshe të urdzëshin për ta shofin. Tash s'ka problem. Ama këqyre kjo duhet punë mu bo, duhet të kuptojsh, duhet ma patriotike, që ta shtje dimna që Adriani jo shumë i popularizur edhe anin edhe kënin, ama adin, folj be djallë, shka për dëmë për thëmë. Ti për ata, jo se adin, kur dënë kur hinë huj, me do mos mu lak, e që mërë me thëmë kalzo për alla për thëmë për tregom ti mu shka për dëmë. Se s'ni une asë për Shqiptar, asë për Macedon, une e di shka jam, edhe e di për shka jam mas pare i thirën. Për Macedon asë i t'ka kush me qatë rasa, une jam për pnena. Por në shka për të vinë, ta bëjmë një kongë, ta bëjmë. Për vjetori i flamurit ishte. S'ka problem, qyshe ke ideje, na e bënëm kongën, e bënëm tekstin, e bënëm krejt, edhe që ta shtë përbëjmë spotin. E, kur t'ja nisa une, sikur që është historia shqiptar. A kanga ishte te këtë mirë, ajo Shkupi Tirana Prishtina. Që e bënë. Që promovua para. Që u promovua. Për 100 vjetorin. Para 100 vjetorit ishte. Ishte në kuadrë të festimeve. Festimeve. Tash, vyq, e bënë me porositëm këngën, e kompletum. Bashkëtu në studio të na u punu. Edhe e shtinëm Adrianin e kënaj. Edhe e zgjellu muzeun se kishte një balkon të mirë. Tuke marat famshin në moment Ismail Qemali të i prit të gjithë me ardhë me shpallë shtetin pavarur. E zgjellëm atë muzeun atje e zgjellëm edhe balkonin, terasën. Kur të pregatit, unë i mora shkova në Alsat, falimderim edhe atere ekipës Alsatit e një mlodhi krejt materialit pi 1900 shka kishte atje 1912 në teknina për historinë shqiptare. E grumullume dhe e rënitëm pi përqarjen
shqiptarëve Berlinit, Londrës, muri i Berlinit, lufta e UÇK-së. Krejt momentet ishin futën aty mrena. Që edhe vetë kur e pa, s'muj keme besu, mërë shumë ekstrem, edhe për ekstrem që tash i që me së mpit, tash. Se që tash i kjo kështu të qkanë, që kjo është historia jo. E kështu të qkanë. Se dë njëherë njërzit, s'pëdin me më kuptu që unë jam dy karaktera. Një karakter e kom një jetën private tamen, ku kom qef shumë më tamë, me qef. E vezitu me bo mua betë për kërgjo qeter, përveç mu zbavit. Me tregu Barceleta, me emitu, me bo... Me shiju jetën. Me shiju jetën. Për kur i hi punës, unë jam shumë profesor, unë jam krejt një qeter e minë. Ata që kam punu me mu, dhe shdo njonin të apysish, ato të tregon. Kom dit me ndalu profesionalizmin, për po mdo këtë më kanë keq kuptu edhe keq orientu si njeri jo serios. Si zdi shka, ala kur kushtë se përsëriti suksesin tam. Për jo mi gëzushëm që prodhova disa vetë, direk a indirek, ja ja mundsova dikujt të ketën kushtet mira punën, por të vazhdon me entuziasmin si kur që e kom pas une. Se une si amater mu argjita. S'kisha më shka me të regu. Dhe besoj se gjitha ta që po na ndiqin këto momente janë të kënaqur, gjitha ta që janë prodhuar pikërisht edhe nga akademia e saj kohe juaj, po edhe nga ata që kanë marrë këshilla nga ju. Emin, pse jo një shembull konkret është edhe djali juaj, Adrian Gaxha, që besoj se ju keni qenë një nga këshilltarët e tij më të ngushtë. Në rrugtimin e ti drejt piedestalit, që edhe në këto momente... Adriani të një aqel shpirtin, edhe pse o tip që s'ka qef shumë me folj, edhe aji si une, i aji garës, i për o bo profesionalis, jasë zakonisht i mirë që une të një tre vjetë që jom të e menagju, aji është krejt institucionën veti, une e kom punën tame, kur prapë mirëm une me arë... Në ato shinat... Po, në ato shina e fitoj zanotin shumë bukur për me, për po më do këtë edhe kam e ma te kalu. So, ma stabil, unë jam konë temperament, unë s'ko mujt me duru demagogin. Po, besoj se i bëjt qefi një prindi, kur shef që e te kalu i biri. Po, normal, që ta është bi veti, konin do në ta është, vetëm thrin. Po, e vërtet. Adinda, është e vërtet edhe atë prodhim që e ki ti. Për shef, unë e gjithmon kom thonë, shka ki bo ta këve zoti. Unë e kom thonë shumë për thmit e huj. Që pagesa. Krejtë të gjënë e budovë mërë pa pare a punohët. Edhe të li farë etiketa të i rasin e ki vjellë, në duroku në ki bo këto e këtë. Dhe të pakëtën të ka shpërblirë, apo ja? Qysh mu ka shpërblirë, adi shka dhe me thonë sot respektin më të madhe kom për i valtarëve të mi. Kjo është një nga gjëra këtë mirë, apo ja? Më të bukra. Edhe cili është aji njeri që ka qenë në arsim, a që ka qenë pak i kishëm kulturë që ja që është, që se ka respektin ndaj me. E vërtet është. Unë kam dëgjuar shpesh të lakohet e emri juaj në shumë vënde dhe është kënajsi që ju njofë edhe unë, juve nga afër, që u bon vitet është me që ju njofë e minë. Unë ju falenderoj shumë sepse minutazhi i emisionit nuk nga përmëton të vazhdojmë më tepër. Unë do doja që të bënim një emision edhe gati 2-3 orës të bashku sepse jam i sigur që do e kalonit edhe minutazhin e 2-3 orëve me historit që do nga tregonit edhe me tema që do prekënim së bashku. Vetëm një porosi e kisha pas të gjitha ta, edhe firmat, edhe politikanëve, sidomos ata që i angazhohen kulturën, në të marrin shembull pe Sërmin e Purimit. Qysh duhesh me vepru, qysh duhesh? Por edhe mundsoja këtyre se ka kuadër që din me prodhu. Edhe që janë hazër me tregu që ka kvalitet. Bollë më na po krenomi me Kosovë, me Shqipëri, kur do t'ja njësë Kosovë edhe Shqipëria mu krenu me ne. A kemi kapacitet, për s'kemi mundësi financiale. Kur t'ja japish detyren, edhe kontrolloje si dhe mos atën kulturë edhe në arsim. Rri për mi kry, pa më përësysh, sot është Alia, nesër është dikush qeter. Për mi kry, rri, aty e baza kryesore. Baza kryesore është aty. E fitum këto, e fitum arsimin, kulturën, sportin, na letë qera të shkojnë.
Shpresojmë, shpresojmë që të vijë ditë, shpresojmë gjithë së bashku. Të falenderoj edhe një herë Emin që ndave këtë minutazh me ne dhe me shikuesit e televizionit Çelja. Faleminderit edhe juve, përshëndetje. Ju përgëzoj për televizionin 3. Inshallah korni sukses, a besoj me një ekip që keni profesionalist aty do ta arrini qëllimin, të keni shëndet, qertë puni i regulloni, i boni sekret, jeni profesionalist edhe e arrini. Apshe sa kena arrit në media, kur do të arrini në kulturë, që që ata e kom ma shumëti? Gjithë bashku, do mëndohem që të arrini më të. Faleminderit Emin. Faleminderit edhe juve.